Nona ime ka ndrujet prej tumorit në vezur, kancerit. Dikon 5 vite e kom trajtu me tumor në vezur në onkologjik të në Prishtinë dhe sinqeresht kanë qenë momente shumë të vështira edhe të rona për jetën. E ke rëfyër këtë histori ti? Sigurisht. Je nga ata djemë që e ka hapur zemrën dhe e ka bërë publike. Si po ndihesh tani pas kaq vitesh? Valla, më të thonë drejtën e sëllë, mu mungon shumë nona se ku më bo shumë rrugë me ta dëmonë. Sa erdhë vi rrugës Ferizaj Prishtinë, më kujtën momentin kur e kom qunë në spitale dhe realisht kur jam vetë, ndjena gjithmonë i vetëmu. Jo që jam vetë, por ndjena i vetëmu që nuk kam kom e thirë në telefon. Sepse pas gjerime me të minja gjithmonë i kom thirë nona në telefon. Fotografia e parë është 60 vjetori, është ditëlindja e fundit që e ke festuar bashkë me të. Si e kujton? Po, aty e në knoqë, më thonë drejten, nona ka qenë ma e lumë tërse korë. Edhe pse ka pas njerës që her pasere kanë do ljashtë dhe kanë kojë tinza. I kanë po me qojt njerës, për arsye se nuk ka pas shumë, dhe më thonë, prej kimioterapisë, her pasire i roshin flukët edhe shijit që nuk ka pas shumë, po kjo ka qenë momenti më i lumtur i saj. Mund nga vazhdoni rëfimin e fotografive tjera, qëfar do me thonë një kanë? Kjo moment i këtu i dytë është turtja me nonën time të ndjerë. Momenti tretë është Akademia për kujtimore për babën tim të ndjerë që është realizu pas dikjes fatkesisht të nonës. Realisht ka qenë një moment shumë i mirë për arsye se më në fund dikuj i ka shku mendja kryetarit komunës Viti Sokolaliti që ta organizoj një Akademi për kujtimore për shkrimtarin, se ka qenë shkrimtar, ka qenë kryetari Partisë Republikane Dega në Vitin atë ku nëse zgabajti e monmen, edhe ka qenë drejtori shkullës Liria në fshatin Sladin të Epërme, edhe normalisht të njëm dje shumë krenor me prezencën e njerëzve që ma i menant të politikës asojkue, si që është, dhe më thonë, sekretari Partisë Republikanët asojkue, Jaja Luka, ishi burgosëri politik, Mërgjana Vdylli, shumë personalitetet tjera të jetës publike. Momenti tjetër i këzu shumë është sigurisht takimi me gruan time që së dhe ase dite jam bashkë me të dhe jam shumë krenor dhe ndihem shumë fatlëm që jam me gruan time. Gonën nga një metën, për arsye se aja është promotori maj madhe emisionit tim, aja i mbonë gjithë rjetët sociale, i menagjën, edhe realisht ndihem shumë fatlëm që e kom posë, për arsye se në një farfurë më është edhe amaneti nonës, se aja ka qenë shumë shuqe me nonën.